U deshën tre vite që pa zjarrit të 2017-s që më në fund në institucionin e kujtesës në bibliotekën kombëtare, të ndizet drita jeshile për restaurim në qarkut të amortizuar elektrik. Një vit më pas, biblioteka u përmbyt nga shirat e qershorit ku dëmtuan 12.000 libra dhe vetëm në këtë shtator, po flitet konkretisht për nisjen e punimeve për këto dy probleme, që shkaktuan raste të paprecedenta në institucionin që ruan identitetin dhe historinë kombëtare. Është të bërë një projekt konkret, problemin e sistemit elektrik që ishte totalisht amortizuar, që përbëndë një rrezik shumë të madh, se gjithçka mund të digjej papritur, dhe problemin e sistemit ujit, që ndodhen dy përmbytje. Dhe për të ruajtur librat në detyroshëm të ulnim siguresa të sa që ikte në punë, sepse si dini, me atë sistem nuk ishte asnjë lloj mundësi e mbrojtje për një aksident. Elektriku është shumë shpejt, është aprovuar nga ministria, besoj punë javësh. 2020 shënon 100 vjetorin e themelimit të bibliotekës, por në këtë vit jubilar ajo nuk është në kushtet më të mira. Mungesa e hapësirave është një problem i vjetër, për të cilën si zgjidhje po shikohet restaurimi i disa godinave të tjera që më herët kanë shërbyer si bibliotekë. Është një projekt konkret, është bibliotekën e vjetër. Biblioteka e vjetër që cilën e njëjat shumë pak ka një thesar të vërtetë. Dhe projekti i menjëhershëm që jemi duke punuar është rehabilitimi i atij salle. Është një urgjencë sepse ato duhen ruajtur, dhe që librat të ruan duhet vënë në rafte. Librat e hedhur për tokë, librat futur për thas është një errëzi për mua për edhe kur ke të bësh me libra të vjetër. Të gjitha ato që janë këtu të janë disponueshme për njerëzit, sepse kryesoria nuk kanë qëndrojnë të mbyllura apo drume siç është sot. Sa i takon projektit të shumë përfolur për një bibliotekë të re, Piromisha pohon se ekziston një projekt, por nuk ka asnjë datë konkrete se kur mund të nisin punimet.